me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Njerëzve u është afruar koha e llogarisë së tyre e ata të hutuan në pakujdesi nuk përgatiten fare për të. Atyre nuk u vjen asnjë këshillë e re në Kur'an nga Zoti i tyre e që ata të mos tallen me të duke e dëgjuar. Të shmangura nga e vërteta janë zemrat e tyre, ata që janë zullumqarë dhe duke biseduar fshehtas të thonë a mos është ky Muhamedi diçka tjetër pos njëri, si kurse edhe ju, pra a do tja pranoni ma e ti kur ju po endini. A i Muhamedi tha, Zoti im di për thënjen që thuat në qie dhe në tokë, pra di edhe bisedën tuaj, a i është më dëgjuesi më i dishmi. Ata ma dje thanë për Kuranin, ëndëra të përzjera, ma dje thanë se a i Muhamedi vetë të triloj, a i është poetë le të na e një mrekulli ashtu si u dërguat të më pashmit me mrekulli. Banorët e qyteteve para tyre nuk i besuan mrekullit, pra ndaj ne i shkatruam, a mos dhe të besojnë këta. Ne edhe para te nuk dërguam pjetër pos të cileve u dham shpadhje, e nëse nuk dini këtë, atëherë pyet një njerëz të dishëm. Ne nuk i bëm ata, pejgamberet, trupa që nuk hanë ushqim e asë nuk ishën të përjetëshëm, të pavdekshëm. Ne u plotësuam pas te premtimin, i shpëtuam ata dhe këtë dëshiruam ne, dhe sa ata që kaluan shdo kufi, i shdukëm. A nuk e kuptoni se ne u ashtë librin në të cilin gjendet krenaria juaj? Ne shpartaduam sa vendbanime që ishin mizore e në vend të tyre solëm popull tjetër e ata kur e jetonin forcën e dënimit ton, ikni me shpejtësi. Ather atyre u thuaj, mos ikni, po kthehuni në begatit dhe në vendbanimet tuaja, se ndoshta do të mund të merrni vesh, e gjithë kjo ishte një ironi kundër tyre. Ata thonin, o shkatrimi yn, vërtet ne ishim zullumçar. 15 Njerimi tyre vazhdoj ashtu derisa i bëm të korur e të ftohur, të vdekur. Ne nuk e krijuam qiellin, tokën e çdo gjë që ka mes tyre shkelë shko, pa qëllim të caktuar. Sikur të kishim dashur të zbavitemi edhe sikur të donim ta bënim atë, ne do të zbaviteshim në kompetencën tonë, por ne nuk bëm atë. Për kundrazi, ne të pa e godasin me të vërtetën, dhe ajo e vërteta triumfon mbi të, ndërsa ajo gënjeshtra zhduket e juve jo besimtarve u takon shkatrimi për atë që i përshkruani Zotit si fëmi e tjera. Vetëm e ti është zdo gjë që është në qiej e tokë, e ata që janë pran ti me laiket nuk shprehin me ndjimalsin në adhurim dhe ti, e asë nuk u bëhet i badeti monoton. Ata lartësojnë Allahun nat e ditë dhe nuk mërziten. A mos morën ata zota prej toke që mund të rinjallin të vdekurit. Si kur të kishten e to në qie e në tokë zota posa Allahut, ato të dyja do të shkatëroshin. Larka asaj që i përshkrojnë është Allahu zoti arshit. A i nuk pyetet se qka punon, po ata njerëzit pyeten. A përvecuan ata zota tjerë posti, tuaj, sidhne argumentin tuaj, ky, kurani, është argument për këta që tani janë me mua dhe për ata që ishin para meje, por shumica e tyre nuk e din të vërtetën, andaj edhe nuk vështrojnë. Ne nuk dërguam mas një të dërguar para teje e të mos i kemi shpallur ati se, nuk ka zot tjetër përveç meje pra më adhëroni. E ata thanë, i gjithë më shishmi ka fmi, lërgë sa qoftë madhëria e ti, ja ata i arropë të ndershëm. Që nuk flasin para ti, ata veprojnë me urdhren e ti. Aji, Allahu, e di qka vepruan më parë dhe qka do të veprojnë, dhe ata nuk përpichin të ndihmojnë pos për atë me të cilin është i kënaqur aji, e ata nga frika për ti janë të pakujdeshëm. Dërsa, kur shtot për tyre se unë jam zotë posti, dërshkimi për të është gjehenemi, kështu i ndëshkojmë në zullëmqarët. A nuk e din ata të cilët nuk besuan se qejt e toka ishën të ngjitura e ne i ndam ato të dyja dhe ujnë e bëm bas të jetës së gjdo sendi, a nuk besojnë? Dhe në të tokë, ne kemi kryuar bjeshtë të palu hatshme që të mos e lëkund ata dhe në përto kemi bërë lugina e rrug në mënyrë që ata të din të orientohen. Qjedhin ua kemi bërë kulm të sikurt, por ata zbrapsen prej atyre argumenteve. A i është që kryoj natën e ditën, djedhën e hënën dhe se cili për tyre noton në orbit. Ne, as njëri njëri për teje, Muhammed, nuk i dham jetë të përhershme e nëse ti vdes, a mos dhe të mbes në ta përgjithmonë. Shdo kryes do të ashjoj vdekjen e ne në shenjë sprove ju sprovoj me vështërsi e kënatsi dhe ju këthejeni të ne. E kur të shojnë ty ata që nuk besuan, Nuk të marrë ndryshe vetëm se në tallje, duke thënë: "A ky është ai që përgojon Zotit tuaj, e ata, përmendjen e mëshiruesit Rahman e mohojnë." Njeriu nga vetë natyra e tij është i ngutshëm, e unë do t'ua tregoj juve masën time ndëshkuese, pra mos kërkoni tu vije më shpejt. Ata thanë: "Kur do të jetë ai premtim me dënim, nëse e thoni të vërtetën?" Sikur ta dinin ata që nuk besuan se atëherë nuk do të mund të alergojnë zjarin as nga fëtyrat e tyre e as nga shpinat e as që do të ndihmonë nuk do të ishen jo besimtar. Por atyre do të vi befas, do t'i të rondit ata e atëherë as nuk do të mund të alergojnë dhe as nuk je peta fatë. Në të vërtet, janë bërë përqeshtje edhe me të dërguarit tjerë para teje, ata që u talën me ta i përfshiu ajo me qka taleshin. Thuaj, ku shëmbron juve prej dënimit të madhëruarit natën e ditën, por jo ata i këthejnë shpinën këshillave të zotit të tyre. A mos kanë ata pos neshë zotat të tjerë që i mbrojnë, po ata nuk mund të ndihmojnë vetë vetës, e lërë më adhruësve, ata mos besimtarët as nuk do të pranohen për nesh në fqinjësi. Por ne u dham atyre dhe prinderve të ty tyre jetë të gjatë me kënatësi, e ata u mashtruan. A nuk e vërejnë ata se ne u pakësojmë tokën nga anët e saj, atëherë a mos ata do të jenë fituos o të humbur. Tuaj, unë u atërhegjë vërejtjen vetëm me anën e kësaj shpallje, po i shurë dhe të nuk dhe gjonë thirjen edhe kur i tërhiqet vërejtja. E si kur ti godas pak ndo e keqen nga ndënimi i Zotit tënë, ata do të thonë, të mjerët ne i bëm vetës pa drejtësi. Në ditën e gjykimit ne do të vëm peshoja të drejta, e askujt nuk i bëhet e pa drejtë asgjë. Edhe nëse është vepra sa peshoja e një kokre të melit, ne do të asqedhim atë, e mjafton që ne jemi logaritës. Ne i patëm dhenë musajt e harunit furkanin, daluesin mes të vërtetës e të kotës, të vratin, që ishte drit e këshil për të devotshmit. Të cilat i a kanë frikën zotit të tyre edhe pse nuk e shojnë dhe ata të cilat i a kanë dronë kiametit. Edhe ky, kurani, është këshqidh, është i bekuar që ne e shpalëm, a ju po e rëfëzoni. Ne i dham Ibrahimit herët të mbarën, sepse ne kemi njohur mirë atë, i a dham të mbarën se e meritojë kura i babaj dhe popullet të vetu tha, që janë këto statuja që i adhroni. Ata than, i gjetëm të parët tanë që po i adhronin. A ju tha, edhe të parët tuaj e edhe ju qartë ishi të humbër. Ata than, me gjithë mend e ke apo mos pëtadhesh. Ate hera i tha, jo, për zoti juaj, është zoti qieve e itokës, ai i tokës, është a i që e kryoj ato, dërsa unë jam dëshmuës për këtë. Pasha Allahun, po sa të largohen ju, unë kam për t'ja bërë atë që duhet statuja tuaja. Dhe i bëri ato cop-cop, të për vetë një më të madhës që e kishen ata e me shpes se ati do t'i drejtojnë për ta kuptuar se kush i theu. Kër u këthuje një pan, ata than, kush e bëri këtë me zotat tan, a i në ka kriminel. Pastaj, than, Kemi dëgjuar për një djalosh që i përqeshte ato të cilit i thonin Ibrahim. Ata thanë, si dhe në atë këtu në sytë njerëzve që ta shhojnë, e ta dënojmë. I thanë, a e bërë ti këtë me zotat tanë o Ibrahim? A i tha, jo, por atë e bëri i madhe i tyre, ju pëjet në ata nëse janë që flasin. Ata undalën e u menduan me veten e dikush Vërtet, ju jeni mua të të gabuarit, pëse adhuronit gjirat të kota. Mirë po, pastaj e shoshitën këtë gjë në kokat e tyre, u këthujan nga bindja në kokëfortësi dhe thanë, po ti e ke ditur se këta nuk flasin. A i tha, apo adhuroni pra në vend të Allahut asish që nuk ku kur kurfar dobi e asdëmi. Me det për ju edhe për ata që i adhuroni, posa Allahut, po a nuk po këptoni. Atëhera ta thanë, digje në atë Ibrahimin dhe ndihmoni zotat tuaj nëse doni të ndihmoni. Po ne i thamë, o zjarë, bëhu i iftof dhe shpëtim për Ibrahimin. Ata deshen t'i bëjnë ati Ibrahimit kurth, por ne ata i bëm më të dështuarit. E ne shpëtuam atë edhe lutin në atë tokën që i kemi bekuar për njerës. Dhe ja falën ati Isakun, e si dhruat edhe Jakubin, dhe që të gjithi bëm të mirë, pejgamber. Dhe ata i bëm shëmbëlltyr që lëzonin spas urdhërit ton, i orientuam në pun të mira, në faljen e namazit, në e zëqatit, dhe ata ishin a dhrua stante sinqert. Dhe ne lutit i dham të jetë pejgamber dhe i dishëm, andaj edhe e shpetuam prej ati fshatit, vendbanimi, që bënte pun të ndyra, ata ishin popullit dëmshëm e i prishur atë lutin e shpetuam dhe e vëm në mëshiren tonë, vërteta i ishte prejtë më të mireve. Përkujto edhe nuhun kur më parë pa zotin, e ne i apranuam ati edhe lutjen e atë dhe familjen e ti e shpetuam ga i të mirë i malë. Ne e mbrojtëm atë prej ati popullit që përgën të argumentet tona, vërteta i ishte populli keqë, pra ne i përmbytëm të gjithë përkujto Davudin e Sulejmanin kur pleqeronin për qështjen e bimës, bjedhjes të cilën delet e ati popullit e kishin kulotën natën e ne ishin për cjedhës të gjukimit të tyre. E Sulejmanit ne i amësua më të për gjegjen e sakt, po se cilit për tyre u patëm dhen urtësi e dije. Ne e bëm që kodra dhe shpezet të madhrojnë bëjnë të spi së bashku me Davudin, ne kemi mundësi të bëjmë këtë edhe e bëm. Ne emusoam ati, Davudit, barimin e petkave të hekurta për ju, që të ju mbrojnë në rast të lufte, a jeni pramin njohës ju për këtë. Dërsa Sulejmanit i anështruam erën e fort që pas dëshirës të ti este me të deri se tokat të cilën e kemi bekuar ne, ne jemi të gjithdishën për shdo gjë. Edhe disa nga djajt i anështruam që zhytëshen në thëdësi të ujtë dhe bënin edhe pun tjera për të, për Sulejmanin, por ne i ruanim ata të mos shmangishin. Për kujto edhe i jubin, kur ju drejtua zotit të vetë me lutje, më gjeti belaja e tije më më shiruas e ndër më shiruese. Ne ju përgjigjëm ati nga mëshira e jon, i ahoqem ato vështërsi që i kishte, i dham familjën e ti dhe artë ishin ata dhe e bëm për kujtim për të devot shmit. Për kujto edhe Ismailin, Idrisin dhe dhull kilfin, që të gjithë ishin të durueshëm. Ata i përfshim në mëshiren tonë se ishin vërtet prej të mireve. Përkujto edhe atë të peshkut Junusin, kur do i hithëruar prej popullit, dhe mendoj se nuk do t'i vi më puna ngusht, po në erësira a i thase, nuk ka zotë posteje, ti e i pastër nuk e të meta, unë i bëra pa drejt vetës. Ne ju përgjigjëm ati, e shpëtuam gatmeri, kështu i shpëtojmë në besimtarët. Për kujto edhe zekerian, kër e luti zotin e vet, zoti mos me letë vetëmuar se ti e më i mirë të rëshëguas pas zdo kujt. Ne i apranuam lutin e ti, i adhuruam ati jahjajnë dhe i apërmërsuam bashkëshorten ati. Ata përpicheshin për pun të mira, na u luteshin duke shpresuar dhe duke u frikësuar, ishin respektuaz ndaj nesh. Për kujtoj, edhe atë që e ruajti nderin e saj. E ne e frumëzuam atë me shpirt, bar, nga ana jon dhe atë dhe të birin e saj, bëm mrekulli për njerëzit. Kjo fe është e juaja dhe është e imja fe, e shpalur, ku se unë jam zoti juaj, pra ma adhroni vetë mua po ata endan e ndan çështjen e fes dhe u përçan mes vete, u ndan në grupe monoteist, politeist, jehudi, të krishterë, zjarr e tjera. Mirpo që të gjithë do të vinë te ne. E kush bën ndonjë vepër të mirë dhe është besimtar, mundi i tij nuk i mohohet, pse ne i shënojmë ato. Dërsa është e pamundur për banorët e një fshat të cilin e kemi shkatruar ne të kthehen në këtë jetë. Derisa të hapet penda e i e gjuq me gjugjeve dhe ata do të zbresin nga gjdo bregore me shpetsi. Dhe dirisa të jetë afruar premtimi i sakt, dita e kiametit, e a i është momenti kur mbeten të shtangët syte atyre që nuk besuan, në ato që as thon. të thonë, të mjerët ne vërtet ishim krejt të pavet dishëm për këtë moment, po jo është e vërtet se ishim zulumqar të mëndhejnë. Ju dhe ajo që adhruat ju pos Allahut, do të jeni lënd e gjehenemit dhe keni për të hyrë në të. Si kur të kishën qenë ata zota, ata nuk do të hyrë në të, po që të gjithë do të jenë aty për gjithmonë. Aty ata do të kenë rënkim dhe aty ata nuk dë E atyre të cilëve u priu e mbara nga anajon jo, do të jenë larkë ti gjehenemit ata nuk do të dëgjojnë as zhurmën e ti dhe ata do të jenë për gjithmon të kënachur me atë që e dëshrojnë vetë. Ata nuk do të shqetsoj as frika e madhe e fyërja së gurit dhe do të presin engjit duke u uruar, kjo është dita juaj që u premtohej. Për kujto, atë ditë kur ne e palojmë qjedhin si kurse palimi i fletëve në liber, ashtu si kunder e kemi filluar krejimin tuaj e rikthejmë, Ky është obligim yni e ne e bëjmë këtë. Ne i kemi shnuar në zebur në Libra të shenjtë pas shënimit në lehvi mahfull se më të vërtet token do ta trashëgojnë rrobat e mi të mirë. Ne këtë që u përmend ka mjaft për një popull të dëgjueshëm. E ne të dërguam ty Muhammed vetëm si mëshirë për të gjitha krijesat. Thuaj, mu më shpalet se Zoti juaj është vetëm një Zot, e ju apo dorëzoheni. E nësa refuzojnë, ti thua ju, unë njoftova ju në mënyrë të barabartë dhe se unë nuk e di se është afer ose largë ajo që po premtoheni. A i e di thënje në haptë, e di edhe ato që më bani fshetë. E nuk e di mos është kjo sprovë për ju, mos nëse e dënimit apo të kënaqeni deri në një kohë. A i Muhammedi tha, Zoti im gjuko mes me dhe atyre gënjështarve me të vërteten, e Zoti yn më është a i prej të cilit kërkoan dihë kundra saj që ju përshkruani. Me hemë në Allahut më shiruasit O ju njerës, ruanu në dënimit nga Zoti juaj, sepse dridhja pran katastrofës e kiametit është një dhaktari e madhe. Atë ditë kur ta përjetoni atë se cila gjithdhënëse braktis atë që ka përgjini dhe se cila shtatë zënë e hedh para kohe barën e vetë, dhe sa njerëzit duken të dehur, por ata nuk janë të dehur, por dënimi a laut është e ashpër. Ka ndonjë nga njerëzit që kundështon në qështje rreth Allahut, pa kur fardije dhe ndjek gjdo djallë të mbrapsht. A i, djalli, është gjykuar të hum dhe të orientoj në uajtje të zjarit të madhë atë që i miqësot ati. O ju njerës, nëse dyshoni për rinjaldjen, atëherë mendoni ndoni tuaj që ne e kriuam ju prej dheu, pastaj prej uj, pastaj prej një gjakut të ngjizur, pastaj prej një sa kafshat mishi që është krije se formuluar ose e pa formuluar në mënyrë që t'ju sjarojmë. Dërsa atë që e dëshrojmë ne e përqëndrojmë në mitër dhe në një afat të caktuar, e mandej unë dzerin foshnje dhe ashtu të arini pjekurin të uaj. Ka që dikush për jush vdes heret e dikush jetoj të jetoj deri në pleqerit të thedh, në mënyrë që të mos di as nga dia që ka pasur. E ti e shekt token e thatë të vdekur, e kur ne i alëshojmë asaj ujin, ajo gjallërohet, shtohet dhe nga të gjitha lojet e rrit bin të këndshme këtë e themi për ta ditur se Allahu është ai i vërteti dhe se ai rrinjall të vdekurit dhe ai ka fuqi për çdo send. Dhe nuk ka dyshim se Kiameti do të vijë patjetër dhe se Allahu me siguri do të ngjall ata të varrezave të vdekurit. E ka ndonjë për njerëzve që bën polemik rreth çështjes së Allahut, duke mos pasur kurfar dije, kurfar udhëzimit dhe kurfar librit të besueshëm a që shtrëmberon qafën në shenë mendje malësie e përpi që t'i hum njerëz nga rruga e Allahut, a do t'i takoj po shtrimin e këtë jetë, dërsa në ditën e kiametit, a ty do t'ja veshëm dënimin e djegjes të zjarit. Këtë përshkak të asaj që bënduar tua, dërsa Allahu nuk është të zullum qarë ndaj robërve. Kanga njerëzit që adhuron Allahun me më dyshje, luhatëshëm, nëse e godet ndonjë e mirë, a i qëtësot me të, por nëse e godet ndonjë e pakënshme, a i këthejt në fëtyrën e vetë të vërtet, të më pashme, a i ka humbur këtë dhe jetën tjetër e kjo është a i dështimi qartë. A i në vend të Allahut lutatë që nuk mund t'i bëj as dhe mas dobi, edhe kjo është a i humbja pambarim. Lutatë që dëmin e ti e ka më afer se dobin e ti, s'ka ndihmëtar e shok i kjerë qenke të t'i thot ati adhruusi në ditën e kiametit. Ata të cilët besuan dhe bën vepra të mira, Allahu do t'i vejnë gjenete në të cilët rjedhe lumejnë. Ska dushim, Allahu punon atë që dëshiron. Kush mendon se Allahu nuk do të ndihmoj atë, Muhammedin, në këtë dhe në tjetër njetë, a i letë ngritet me ndonjë mjetë deri në qjedh e leta këput ndihman e letë të shrikoj se apo i alargon mjeshtëria e ti atë që po e mlefos. Dhe kështu ne e zbritem këtë kuranin, plot argumentit të qarta dhe se Allahu vënë rrug të drejta të që do. Êshtë e sigur se Allahu do të bëjt dalimin, do të gjykoj në ditën e kiametit në mes atyre që ishin besimtar, musliman dhe të atyre që ishin jehudi, sabej, të krishter, zjarputist idhujtar. Allahu di dhe vështron shdo gjë. A nuk e di për Allahun se ati i nështrot, i bën seshde, kush është në qjej dhe kush është në tokë, edhe djedi edhe kodrat, edhe bimët, edhe shtazet, e edhe shumë njerës, po shumë janë që dënimi është merit e tyre. Atë që e poshtëron Allahu, nuk ka kush që mund të bëjtë të ndershëm. Allahu punon atë që dëshiron. Këta janë dy kundërshtartë, grupe kundërshtarësh, besimtarë dhe jo besimtarë, që janë zënë rrëtë zotit të tyre, e atyre që nuk besuan, u qepën roba prezjari e u hudhët uji i valë mbi kokat e tyre që me atë u shkrijet kretë qka në barqet e tyre e edhe likurat. Për ata janë edhe kam e hekurt. Sa erë që përpichen të dalin për ti nga vojtit e padurushme, këthejen me dhumë në të përsëri, o thuat, vuan e dënimin me djegje. E ata që besuan dhe bën veprat të mira, Allahu i vendos në gjennete në për të cilin rjedhin lumej, aty stolisin ata me rath të artë e me gjevahir e petkat e tyre janë të mëndafshta. Dhe ata janë që u udhëzuan me fjalet më të mira dhe u udhëzuan në rrugën e lavdishme. Ska dyshim se ata të cilët nuk besuan dhe pengojnë për rrugës e Allahut dhe për gjami së shenjt qabes të cilën ne e bënd të barabart për njerës, qofshin vendas ose të ardhur dhe kushdo që të përpichet të bëjnë do një të keqe, andon një mëkat, ne kemi për tua shiuar një dënim të idhët. Për kutoje, ku ne e u dhezuam Ibrahimin për në vendin e shtëpis, qabes, të mos më përshkua e mua shok, pastroj e shtëpin time për ata që e vizitojnë, bëjnë të vaf, që qëndrojnë në këm duke u falur, përkullur dhe që bëjnë seshde. Dhe thyrën dhe njerës për haqin, se të vinë ty këmbësor e edhe kalorës me deve të raskapitura që vinë për rrugëve të largëta. Vinë, për të qenë të pranishëm në dobit e tyre dhe që të përmendin Allahun në ato ditë të caktuara në shenë falendërimi dhe për që i ka furnizuar me kafsh, hani pra për tyre kurbanëve dhe ushqenit të ngushtuarin e të varfërin. Pastaj, le të heqin pa pastërtin e tyre, le të zbatojnë premtimet e veta dhe le të sidhen bëjnë të vavë shtëpisë së lashtë. Pra kështu, kush madhron atë që Allahu e bërit të shenjt, Ajo është më e dobishme për te Zoti i Vet. Juve u janë lejuar kafshët posa tyre që u lejoan në Kur'an, pra largohuni nga dytësitë e idhujve dhe largohuni fjalës shpifëse. Duke qenë të sinqert në besim ndaj Allahut, dhe duke mos i përshkruar atij shok e kush i përshkruan shok Allahut, ai është sikur të bjerë nga qielli e të rëmbej shpendi, ose si ai i të cilën e gjuan era e stuhishme në ndonjë vend të humbur. Kjo është kështu, e kush madhëron dispozitat e Allahut, ajo është shenjë e devotshmërisë së zemrave. Ju keni dobi nga ato, shenja kurban për një kohë të caktuar, e pastaj vendi i tyre është e shtëpia e lashtë. Ne i kemi caktuar çdo populli vend therrjen e kurbanit, çta përmendin emrin e Allahut për arsye se i furnizoi ata me kafshët. Zoti juaj është një Zot, andaj vetëm atij dorëzohuni e përgëzo të dëgjua shmit. Të cilet, kur përmendet Allahu, u dridhen zemrat e tyre, të cilet janë të durua shumë daja saj që i godet, të cilet regullisht e falin namazin dhe të cilet japin për qëlimet të dobishme nga jo me qka i fornizuam ne. E devet, thernjën e tyre për kurban, u a kemi bërë prej dispozitave të Allahut, e ju prej tyre keni dobi, andaj përmend një emre në Allahut duke qenë ato, të përgatitura për therrje në këmbë, e kur të shtrihen ato në tokë dhe të dalë shpirti, hani prej tyre dhe ushqeni nevojtarin dhe atë që lyp. Ashtu, ato u vëm në shërbimin tuaj që ju të jeni mirënjohës. Tek Allah nuk arrin as miqi e as gjaku i tyre, por te ai arrin bindja e juaj. Ai ashtu u anështroi ato juve që të madhroni Allahu për udhëzimet që u bëri, bamirësve meru rumyshde. Allahu largon dëmet e idhujtarëve ndaj atyre që besuan, se Allahu nuk e do asnjë tradhtar e bukë për mbytës. Atyre që po me luftë, u është të dhënë leje të luftojnë për shkak se u është bërë pa drejtë e Allahu ka fuqi për të ndihmuar atyre muslimanëve. U lejuan të luftojnë ata të cilët vetëm se thanë, Allahu është Zoti ynë, u dëbuan për shtëpive të tyre pa kurfar të drejte, e si kur Allahu të mos i zbraptiste disa me disa të tjerë, do të rënoshin manastiret, kisha, havrat e edhe gjamit që në to përmendet shumë emri Allahut. Allahu pa tjetër do të ndihmoj atë që ndihmon rrugën e ti, se Allahu është shumë i fuqishëm dhe gjithë një triumfues. A i ndihmon, ata të cilët kur ne u mundësojmë vendosin në tokë e falin namazin, japin zeqatin, urdhërojmë për të mirë dhe lërgojmë prej të kjeqesë. Allahu i takon për fundimi i qështjeve. Po edhe nëse të përgën ty, para tyre patën përgën edhe populli Nuhut, Adi dhe Themudi. Edhe populli Ibrahimit edhe populli Lutit. Po dhe banorët e Medjenit, që përgën edhe Musaj, e unë jo basimtarëve u pata dhe na fatë, më pastaj u dhash dënim, e qfar ishta i dënim imi, u andrushova gjenje në të keqë. E sa fshatra që ishen zullumqar i shkatruam ne, e ato janë të rënuar amikulmet e tyre dhe sa bunar kanë betu shkret e sa palatet e larta. A nuk u dhe ata në për tokë e të kjenë zemra me të cilja do të kuptojnë dhe vesh me të cilja do të dëgjojnë, pse në të vërtet sytë nuk verberohen, po verberohen zemrat në krahronë. Ata kërkojnë për teje të angutë është dënimin, po Allahu nuk u e thyën për emtimin e vetë, pse një dit të zoti ytë është sa një mi vjetë si logarit një ju. Shumë fshatra që ishën në rrug të gabuar, unë u apata shtyrë dënimi për një ko, e pasta i zura me dënim dhe fundi i tyre është tek unë. Thuaj, o ju njerës, unë janë për tua tërhequr hap të zivrejtjen. E ata që besuan dhe që bën vepra të mira, do të kënë falje të mëkateve, furnizim të begatëshëm në gjennetë dërsa ata që u përpoqen të imposhtin argumentet tona të tjithet janë banuës të gjehenemit. Ne nuk dërguam para theja as të dërguar me shpallje, me asnjë pejgamber të dërguar si vazhdua si shpalje si më pashme, e që kura i i dërguari dëshiroj e diqë të mos ju pat hedhur në atë dëshirën e ti djadhi, e Allahu azgjëson atë që hedhë djadhi, dhe Allahu fuqizon argumentet e veta, Allahu është shumë i dishëm dhe më urtësi të madhe regulon qështjet. E për a bërë atë dyshim që djadhi e helë se sprov për ata që në zemrat të tyre kanë dyshim, munafikat, dhe për ata që i kanë të zemrat e shtangëta, s'ka dyshim se jo besimtarët janë në një armësi të pambarim. E edhe për të vërtetuar të dishmit se me të vërtet a i, Kuranin, është vërtet për Zotit tënë dhe kështu t'i besojnë ati, Kuranit, dhe, zemrat e tyre të binden ndaj ti. E Allahu pa tjetër do t'i lëzoj ata që besuan për qafuan në rrugën e drejt. Ata që nuk besuan janë vazhdimisht në dyshim për të, për Kuranin, derisa sa t'u vi befas ose t'u vi dënimi i ditës e pa fryqme. Ata dit i tërë sundimi i takon vetëm Allahut, a i gjykon me styre, e sa u përket atyre që besuan dhe bën vepra të mira, ata kanë kënaqësitë e tyre në xhenete. Dërsa ata që nuk besuan dhe përgënjeshtruan argumentet tona, të tillët kanë dënim me nënçmim. E ata që për hir të Allahut braktisin adhun e tyre e duke luftuar, u vran ose vdiqën, Allahu do t'i shpërblej me shpërblimin më të mirë, e s'ka dyshim, Allahu është më i miri i shpërblyes. Ata do t'i vë në një vend ku do të jenë të kënaqur, Allahu di mëse miri, kush që ka meriton, dhe është shumë i but. Kjo është kështu, e kush ndëshkon tjetërin me të njëtën mas me të, të cilin ka qenit ndëshkuar vetë, e pas të e ati për i bëhet pa drejtë, Allahu do të ndihmoj atë pa tjetër. Allahu shlujen shumë të këqiat dhe falë më katet. Këtë ndihm e bën nga se Allahu fuqiplot është aji që fut natën në dit e ditën e natë, duke shkurtuar njëren e zgjatur tjetërën, Allahu me të vërtet dë gjonë thënjet e she punët. Kjo nga se Allahu është aji vërteti dhe atët që lusin ata posti është e kotë, Allahu është vërtet aji larti i madhi. A nuk e di se Allahu e lëshoj shqiun për qjedit e to ka agon gjelberuar, vërtet, Allahu është i kujdeshëm mire njohës. Vetëm e ti është qka ka në qjedh dhe qka ka në tokë, Allahu është aji që s'ka nevoj për asgjë, është i plot fuqishmi i falendruari. A nuk shë se Allahu nështroj i gjdo gjë që gjendën e tokë për të mirën tuaj, a i nështroj hanijet që si pas dëshirës e ti të lundroj në det, a i mban qedhin që të mos bjerë në tokë pos nëse dëshiron a i. Ska dyshim se Allahu është mirë bërës më shiruas ta njerëzve. A i u dha jetën u bën të vdisni e pasa jërën gjallë, vërtet njeriu është për buzës, se cilit popull në i dham liq, fetar, që ata veprojnë së pasti, pra le të mos polemizojnë popull të tjerë me ty për këtë qështje, për qështje në shiriatit islam, e ti thirit e zotë ytë, se ba të shimë ti e në një rukë të drejtë. E nësë ata të kundrështojnë ty, ti thua ju, Allahu di më së miri për këtë që ju veproni. Allahu do të gjykoj mes jush në ditën e kiametit për atë që kundrështojshit. A nuk e ke ditur se Allahu ditë qka egziston në qje e tokë, e tërë ajo është e shënua në liber, ajo për Allahun është shumë lehtë. Ata idhujtarët adhurojnë në vend të Allahut idhuj për të cilët nuk ka ardhur kurfar fakti dhe nuk kanë kurfar dije, pra për idhujtarët nuk kanë do një mdihmetarë. E kur lexon atyre ajetet tona të qarta në fytyrat e atyre që nuk besuan u vren urrëtie gati u vërsullën atyre që u a ledzojnë tona. Thuaj, atu tregoj për një më të keqe se kjo, zjari të cilin Allah e caktoj për ata që nuk besuan, sa i keq është a i ven ku do të shkojnë. O ju njerës, janë një shembul ven i veshën pra, vërtet ata që po i adhëroni në vend të Allahut, ata nuk mund të kryojnë asë një mizë edhe nëse të bojnë të gjithë për te, E po ashtu, nëse miza u rëmben atyre ndo sen, ata nuk do të mund të ashpëtojnë atë prej saj. I dobet është edhe lutësi edhe i luturi. Ata nuk madhruan Allahun me madhërin e ti të vërtet që e meriton, Allahu është i fuqishëm ga dhe njës. Allahu zgjatë të dërguar për engjive dhe për njerëzve, Allahu dëgjon e shehë. A i e di atë që e punuan më parë dhe atë që do të punojnë më vonë ata dhe të gjitha qështet i këthajen vetëm Allahut. O ju që besuat, falin namazin me ruku e seshte dhe vetëm Zotin tuaj adhronje, bëni pun të mira të dobishme se do të gjeni shpëtim. Luftoni me një luft të ndenjë për hi të Allahut, se a i ju zgjodhi ju, ju përcaktoj për të luftua për rrugun e ti, dhe nuk ju obligoj në fe me ndonjë vështërsi në fenë e babaj tuaj, Ibrahimit. A i edhe më par, e edhe kjë kuran, ju quaj musliman, e për të qeni dërguarit dëshmitar juaj, dhe për të qeni ju dëshmitar nda njerëzve, pra falni regullisht namazin, jepni zeqatin, përmbaoni me Allahun dhe a është ndihmetar juaj, sa mbrojtis e mirë dhe sa ndihmetar i malë që është.